O, përshëndetje krejtve. Ja pra, jena në Mitrovicë. A ka ma mirë se me pru për herë të parë flamur Kosovën në Mitrovicë, Më mujtë, për herë të parë, a? Po, jam tut me ardhë vetë. Për qa mu tut, o mujtë? Tash me ty s'tutna. O, ju lumshin. Durt. Po këtu kanë pas thanë se ka pengesa, qështu më mujtë? Ha? Po pengesa kanë ikën ata trimat Serbia sa nena që janë konë. Është a përmenti. Ja zikja të koftë. Je mër çuna dhe goca. Ajo është ura e re, ha? Po. A ne i kalojkan makinat. Bash i lumshin durt krejt. Për zotën. S'po s'ka pengesë, nuk kam ditë se ka pengesë, se sikur thojmë që shofim na për, na për internet. Ha? U mujtë. Karabinieri. Nga Mitrovica e jugut, Mitrovica të veriut. Me dalë në kamë, ha? Si Po ardhë dita, ha? Po pasaport. Pse përpara kanë pas dalë me pasaport, ha? Në çuna dhe goca. Ju përshëndesim krejtve, Zoti ju rujt. Shifna në live për pak.